Në këtë periud të vitit rritja e çmimeve në tregje është e dukshme. Frutat dhe perimet janë shtrenjtuar më shumë se 20% brenda 2 javëve të fundit. Edhe pse ende vazhdojmë të jemi në stinën e prodhimtarisë lartë, kjo nuk përkthehet në çmimet e arsyeshme në markatën e fruta perimeve në qytetin e Durrësit. Ky fakt pranohet edhe nga vetë tregtarët, të cilët theksojnë se prodhimi vendas është ulur ndjeshëm kohët e fundit. Sipas tyre, një pjesë e mirë e frutave dhe zarzavateve vazhdojnë të importohen dhe kjo përkthehet në çmime të kripura për konsumatorin. Për faqin zëjës, shtrenjt. Me thamë drejtën shtrenjt, por nuk e shkuna vetëm sot, gjithë vera këshu ka shku në shtrenjtësi. Marrësh domatën 1500 lekë gjithë verës edhe tani një lloj. Nuk shof në një ullje. Si pas një vëzhgimi të kryer sot në ambientet e markantës së fruta perimeve, binte në sy shumë lojshmëria e produkteve buqësore, por duke i qartë edhe fakti se produktet e importuara si domatet, specat, limoni, apo edhe disa të tjera, nuk mund të mbërin letësisht në tryezat e familjarve, pasi janë të papërballueshme. Sot një kilogram domate importuar tregtohej rreth 150 lekë kilogrami. Konsumatorët të shumë në numër i undodh të largohen pa bler asgjë, pasi çmimet mbeten të larta. Ka qenë e varfër domatja si vite edhe në fushë, edhe ne që prodhojmë nuk i kemi patur të mira. Kanë shumë sëmundje, nuk i luftojmë dot, nuk e dim se s'ka bërbaki që domatja. Domatja përveç se 2-3 herë që ka nga Greqia dhe nga Turqia, nuk ka hyrë. Bile tani me ikin e fluksit të refugjatëve, domethënë nuk po hyn me domata jashtë. Por prodhimi i vendas është në një gjendje shumë të keqe. Ka ndikuar nga thatësira, nga farat. Thonë që janë fare i brik, nuk e dim. Cilësia nuk është aty ku duhet. Situata në ditët në vazhdim? Jo. Situata do përmirësohet me rënjet e temperaturës, do shtohet prodhimi dhe cilësia do rritet. Megjithatë, tregtarët shprehen optimist për ditët në vazhdim, pasi pritet të ketë në treg më shumë prodhim vendas, lidhur kjo ngushtësisht edhe me stinën e vjeshtës e cila është në prag.